Ja ku kthejmi për sërisë bashku në studio për të vijuar edhe më gjatë me programin ton të Bajramit. Unë tani duhet të them që do të ndryshojmë pak sa rjetë të bisedës dheri në këto momente, sepse kam knesi që sot me neve në studio të jenë dy sportistë të mirë njohur, dy personat të cilat po i japin shumë sportit, si brënda Ulqinit, ashtu edhe jashtë, sepse me mua sot në studio, me të gjithë neve edhe me të gjithë juve që na ndiqni, në këtë transmitim direkt është Senad Tafa, njëri kryetari klubit Belvi të tenisit. Përshëndetje, Senad. Përshëndetje. Gëzuar Bajramin, për shumë mot. Përshëndetje, gjithashtu. Gjithashtu kemi në studio tenistin e mirë njohur tashmë, Rezar Cungu, përshëndetje. Ja erdhë Bajrami, edhe të morëm edhe ne sot në studio. Gëzuar. Faleminderit për ftesën, jure edhe juve. Për shumë matë. Faleminderit që jeni këtu për të ndarë edhe këta minutat e Bajramit të cilët të gjithë i presim me padurim qoftë edhe për të pushuar apo për të bërë vizita me familjarët, por faleminderit që jeni për të ndarë edhe qastet me neve dhe me teleshikus dhe një erit urime edhe juve dhe familjeve të ajo. Faleminderit, gjithashtu edhe juve. Atëherë, Senad, një muaj që sa po lam pas, përveç që ka karakterin fetar, ishte shumë i ngjeshur në tenisin e klubit dhe Belvi. Si vijoj i tërë muaj që lam pas, ke arritur të pushosh dhe pak? Që e së pari, unë deshta vetëm të shfrytëzoj rastin, t'ju uroj gjithë besimtare musliman këtë në Ulqinë dhe mbarë në botën, juve si stafi të vetë utës, i cilin apë për cilë në shdo aktivitet tonin, po ashtu edhe në këtë muajin e shenjtë të Ramazanit. Janë gërshëtuar si vjetë edhe sezoni i, në me thanë, sportit, sa i përket klubit ton dhe sezoni i Ramazanit, mirë po mund të themi se kur në si moment nuk ka ndiku si ato të bajnë në qërgullim ose një në pjesë ose në pjesën tjetër. Mund të themi se jemi të knaqër edhe me pjesën e parë, e cila filloj pak më herë, dhe më thanë në fillimin e muajt prill, kja pjesë sportive, por pas taj vazhdej edhe kja pjesë fetare, e cila dhe më thanë na përcjeli dhe në fund të turneve, dhe në fund mund të themi se këtë pjesën sportive e kemi kalu me sukses, nërsa me këtë pjesën fetare shpresojmë që edhe këtë e kemi përfunduar me sukses. Po, gjatë tërë kësaj ju ka përcjellur edhe një beriqet tjetër i cili të themi sepse ishte mjaft shi dhe mjaft vështirësi për të realizuar të gjitha, por edhe në dimër kishit edhe përsëri disa probleme nga era dhe këtë, por keni arrit të gjitha të sanoni shpesoj. Po, prej fillimit vitit 2019 klubin e kam përcjell disa vështirësi të shë në herën e kalume në bised me këtu isha musafir e ceka se kemi pas probleme infrastruktur ku moti i vrant apo reshit në mdha dhe era në ka ba probleme infrastruktur klubit gjithësish me bolonin i cili ishtë dëmtuar. Mirë po, me njëherë pastaj kemi njësë me renovimin e klubit, me përmirësimin e infrastrukturës dhe mjetëve për cilëse për gaditje në turneve cilët vijojnë dhe më thajmë prej klubit, prej muajt prill e më tutje. Ja kemi arritur, jemi ndarë të knaqër me përfundimin dhe me thana, me përshtypje dhe njerëzve cilët kajnë përcjellë të neho dhe cilët kajnë nap mendimet të mira për klubin, mirë po kakmesi dhe kakfilimi i të neve tjenë prej muajt maj, disësi moti ka pak ka ndryshuar, shka nuk ishte dhe zakonshme fart për muajin maj, dhe na kam përcjellë me të reshore dhe shion, dhe shpa thamë prepa e përvoja e unë, në kanë zirë, ekipi apo stafi i cili tash më disa vite merët me organizimin e këtyre turneve, e njef mirë ambientin edhe njef situatet të tila, reagon në mënyrë dhe me thanë të caktuar dhe mundohet sa do pak ti amortizoj këto dit. Por si duket shumë efikase? Po, efikase, mund të themi se kena pas ndoshta 4-5 dit me reshi edhe në të moment e zhvilluar turneu, kemi batu pa mundur dhe përshkak se ish një e vërtet të tenisët, si na organizator të shfrytëzon si biset, kur teniserët janë në përfusha, ambienti shumë ma qëtë janë këtë gjithë knaqën. Mirë po si fillen të regulohet tenisët dalin nga fusha, nuk lujnë, nuk e marrin atë dozën e sportit, si them na fillen në nervozizmi, fillen në situatet e jetë pak në tension, në tension dhe na si organizator mundohëna që atë të përshtasim si ato me njëherë të hynë. Edhe besom që do e kemi arrit
Tham, deri turneun e fundin Montenegro Open, dita ditës nga kara shi, por prep si prep, musafit janë datë nashën. Dhe kjo është e më rëndësishmja. Unë jo pa qëllim thashë se Rezartin e kemi sot në këtë ditë feste në Ulqin edhe e solëm në studio, sepse karjera jote si tenis tashmë është zgjëruar shumë. Çfarë mund themi për gjithë publikun të arrirat tuaja si tenis, Rezart? Së pari deshte të fëndërë juve për ftesën në studio dhe juve të gjithë besimtarve islam Bajramin me zemër të mirë. Tani kam qëlluar këtu, kam ardhur para dy javë, kam ardhur nga Amerikan, nga kolegji ku kam studiuar, kam shku në janar dhe tani jam 5 muaj atje dhe tani kam qëlluar të manë këtu për Bajram dhe për festën e Bajramit. Si është jeta atje? Si po shkon edhe shkollimi edhe gjitha dhe temi ndryshimi nga Ulqini, nga një vend i vogël, tashmë jeta studentore e... Po, po është e vështirë sepse kemi ushtrime për çdo ditë, kemi shkollë njëkohësisht, dita fillon në orët e mëngjesit nga ora 7-8 dhe mbaron këto ora 8-9 në mbrëmje dhe nuk është aqë lehtë, por tani jam edhe adoptuar dhe se kam aqë problem. Senat, e she Rezartin tashmë një tenis të kompletuar, me plot gojë, mund të themi, sepse po krenojmi të gjithë me arritjet, edhe kur e këthen kohën pas nga i Rezarti që keni filluar të ushtronis bashku. Nga hapat e parë. Nga hapat e parë. Unë e kam pas fatin të ishe në mesin atyre njerëzve, nuk janë të shumë, por ishin numëri konsiderueshëm njerëz të cilët Rezartin e kanë përsëritur për fillimit dhe nuk them vetëm një sportist, por tham si një figurë kompletuare tashmë, prej hapave të parë prej atij fëmijë i cili i bën ata hapat e parë me vështirësi, me motivim, me gjitha deri tash një person i cili tashmë na ish bashok. Ma nuk ish as nxans, ma nuk ish as tenist apo garusi i klubit tonë, tash ish bashkëshak edhe na kemi raste si në bisedat që i bam në mes njëri tjetrit shkëmbejmë përvoja të ndryshme për shkak se tash ambientimi i tij në Shtetet e Bashkuara të Amerikës i jep atij edhe një huri të reja dhe me metoda dhe metodologji të reja të cilat neve ndoshta s'kemi mundësi të t'i shohim, edhe une si kurreshtar gjithmonë i cili ka qef edhe prej fëmive, jo prej ti të marrë diçka të re, konsultohen, a marrim informata, shkëmbej informacione dhe kompletohen a njini me tjetin, se dita ditës në kemi nevoj. Besaj se dhej, edhe pse ka tesh një diapazon, një hapsir matë madhe, ka një staf të themi, ndoshta më të përkryer ose më komplet se në klubin ton, mirë po prap na jemi në komunikim dhe ndonjë herë dhe debatohem, flasim edhe këshillohem njëni me tjetrin. Por është gjithë një dora e djathtë tani më, nuk është ai fëmiu të cilit i ndihmoni, por është një krah i djathtë. Atë e ka dëshmuar edhe herëve tjera, edhe kur ka qenë edhe më i ri si fëmijë i cili nuk unë them si pedagog, për shkak se merrem edhe me një pjesë tjetër, jo vetëm nënën e klubit, por edhe si arsimtar në shkollën fillore, i përcjelli fëmijët jo vetëm një aspekt, i përcjelli si figura komplete, me një disiplinë të mrekullueshme, me një përgjegjësi të madhe dhe me shumë tipare, cilët sportist kulmor i dëshirojmë, thojmë ne, se sporti si sport duhen të ndërlidhen disa komponenta për të arritur deri ke suksesi. Edhe unë më marr mendje se një prej si të them të mirave të Rezartit ka qenë se janë bashku mastat e prej tesh me se pa i rritë janë dhe vesh si dhëmë na këtu në Ulqin dhe me than janë ishba një bashkëduzim, ishba një dhe me than bashkimi këtyre dhe me than vetive dhe pa dyshim se aty vjenë suksesi. Dhe për të ruajtur shëndetit dhe për të ruajtur kontinuitetin, Rezartit ka një problem tjetër që asnjëherë nuk mund të marrë asnjë ambëlsir, apo ja Rezart? Po është. Ne munduam t'ja shërbejmë një ambëlsir sot për Bajram, për asësi nuk e pranoj. Po, jo, nuk hajmë ambëlsin as pak, sepse është pra djetë jeme, dhe kështu, por të një edhe jam mësuar vetëm paksa me nanën, kam pak problem, se ajo ta në konë me bërë ambëlsira kur vi dhe unë së mund të t'i hajmë. Atërë mos të merakosët këtu s'ka angër as një ambëlsirë, kështu që le të jemi. Rezart, duke i parë fotografitë në sfond, është një knaqësi vërtet jo vetëm për
me siguri për familjarët apo siç e tha Senadi, por për të gjithë neve, por si e ndjen veten duke i analizuar të gjitha ato arritjet, do thotë në garat e ndryshme në Evropë, e deri tek zotri Trumpi, të cilin mendoj se asnjë shqiptar nga trojet tona nuk e ka arritur që të shkojë pikrisht në kabinetin, qoftë edhe politikanët më të mëdhenj, në kabinetin e Trumpit. Si ndodhe kjo dhe si është ajo ndjenja jote që duke i arritur të gjitha këto rezultate? Po, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, qysh se kam shkuar, kena pasur rezultate të mëdha, ku jemi shpallë vjet ekipi parë në Amerikë, dhe pas te kemi pas ftesën nga presidenti i Amerikës Donald Trump të shkojmë të vizitojmë atë në zyrën e tij, dhe ishte një rezultat i mjaft i madh, dhe simjet nuk kemi arritur të jemi në vend të parë, po të kishim arritur të kishim shku prep në zyrën e presidentit, por simjet janë shpallur në vend të dytë, si njësoj është rezultat mjaft i mirë dhe kemi pas mjaft rezultate të mira. Por gjithsesi është ajo kënaqësia e të gjitha këtyre arritjeve. Si është një ditë e rezartit në regjimin e ushtrimeve? Është e vështirë ajo të mbahet një kontinuitet? Po, të shkoj të fillon nga mëngjezi, së pari kemi ushtrimen nga ora 8 dhe pas ushtrimeve kemi orë në shkollë, kemi rrëth 4-5 orë, pas taj kemi ushtrime prep rrëth orës 3-4 të mizditës, deri në mbrëmje, dhe pas taj jemi të lirë sa kena kohë të bëjmë detyrat që kemi për shkollë për një nesërme, dhe pas taj gjithë ditë është e nxanur me punë dhe me shkollë. Dhe kjo është një mesazh edhe për bashkëmoshatarët, pra rezarti ka pothuajse 12 orë punë dhe mësim gjatë tërë ditës. Është një, prandaj edhe arrijan sukseset, apo jo? Po. Senat, sa orë në ditë punën ti? Dhe më thanë, unë në këtë aspektin e jem asësi nuk mund të arrij, dhe më thanë, atë si thomë në atë minutajën e rezartit, përshkak se një modus apo një mënyrë për të arritur deri ke cilësia apo deri ke profesionalizmin, cilin shumë vete edhe synojnë dhe jo çdo kush e arrin. Më thanë ishe vetë në mënyrë, sidomos në këtë rastin e rezartit, unë kja vërteton edhe bisedën e jemi në fillim që thashë që janë bashkuar disa cilësi, njëna ishte prej tyre disiplina, për shkak se pa mungesën disiplinës të rezultate, edhe arritja e rezultatit në Amerikë, por edhe me vazhdimi i tij, edhe me karrierën sportive, por edhe me këtë pjesën e kolegjit, dhe me thanë nuk do të ishte e mundshme, pos me qenë njëri disiplinumun, e vërtetome edhe me embërsirën, si e bisedo me pak ma heret, se une në bisedë me të gjithmonë, atë shka se hante i thamë, që në në tjetër e ka kush e menagjon adretin. Pa thamë edhe një herën, ishte saj përket kësaj pjesës profesional, cilën rezarti e ka arritë edhe sunën të mbajnë edhe me tutje, dhe me thanë ishe pa shmangshme një tretman i tilë, dhe me thanë një kohë në këtë mënyrë ushtrimet në mëngjes për cilë e pjesës e kolegjit apo shkollës, pas taj vazhdimi prap dhe kështu në vazhdimësi e cila nga njëherë mund të jetë edhe monotone, por në fund qëllimi ishe ai i cili ishë në bitë gjitha dhe ai ishe ai cili sunon. Rezart, kur kthehesh në Ulqin edhe takohesh me Senadin apo edhe në klubin Belvia atje, ka shumë tenist edhe më të rinë që janë edhe me të vegjël në mosh, ju jep këshilla? Po, sigurisht kemi, tani e kemi edhe Skendon, pra që ishte mjaft i mirë në tenist, ishte i pari në Maltësi dhe në moshën 19 vjeçare, dhe tani do vinë nga Serbia ku kishte një turne dhe shpesoj se do luajmë këto ditë, çdo ditë të ushtrojmë së bashku, të japim ndoshta dhe një këshill dhe të përmirësohet ai sa më tepër. Çfarë bën një tenist mirë? Duhet shumë forcë, ajo, si thonë, mbajtja e raketës. Mbajtja e raketës. Si që cekë me mahiret, ka që disa komponenta mirë, po ata kryesoret janë saj përket e saj pjesës në fush, qovë mbajtja e raketit, qovë stërvitja vazhdushme të tjere, cilat e prunë tenisin dhe një nivel i cili e meriton. Se zhjodhi rezarti pikërish tenisin, nga gjitha këto sportet, rezarti? Po tenisin, së pari kam
kam filluar me shumë sporte të ndryshme, kam qenë në karate, kam qenë në futbol, kam qenë në atletik, në ping-pong kam luajtur njësej dhe pastaj kam dash me sprovu sporte të reja dhe pastaj tenis nuk ka pas në qenë, ku ka pas në tivar dhe kam shku së pari atje, jam pyt, kam vet, a mund me lujt, atë nuk e ndash me mlajnë, për nëse kam pas 10 vjet qatë kohë, e tenisi duhet me fillu kur je më i ri, rrëth 5 vjeqar, 6 vjeqar, dhe pas të një shtu kam fillu kadal, dhe kam pas se kam arritje të mira, dhe një shtu vjetë pas vjetë kam lytur ma mira, më përmirësu dhe kam pas rezultate, qështë në moshën fundare. Ka ndodhur që edhe kur jemi në teren edhe kur organizon turne të shumta siç janë edhe ato ndërkombëtar, kur pyesim nëse njohin dikë, emri i parë është Rezarti. Besoj se është kënaqësi e madhe se na do bëjë. Gjithësi, do të thënë kur një klub apo një qytet e ka një figurë me cilën njoftohet, edhe unë kjo nuk ish rastësi vetëm në klubin ton, por ka raste si na edhe me kemi kontakte edhe i vëzhgojmë apo i përcjellim edhe turne të tjera dhe gjithmonë në atë bisedën se ky rreth i edhe i trenerëve të tenisëve, tenisit edhe prindve apo tenisëve ish një rreth, nuk po them i mbyllur, por janë njerëz të pak a shumë krejt njëfe. Edhe kur dashish kanë e të vetën pyllëqinit po, Cungu, Rezart, atjen e ka një farë kontaktit, apo lojtarë tjerë, qofë ata matë mëdhenja, qofë ata matë vogën, dhe thane, e ka një simbolik e cila me një ose me dy vetë karakterizohet e i qytet, apo i klub i cili u theqë programin aty sportit. Pasi që Rezartin e njohë që nga vegjelia e ti, Bajegi e vogël. Ekziston një gjë shumë interesante, sepse Rezarti para tenisit, si që tha dhe vetë tenisin, ka filluar në moshën 10 vjeçare, kishte shumë dëshirë çaklat, nëse nuk gabaj. Nëse ashtu, me sa di unë ashtu edhe qëshin, te ka gronë u i kashi, apo ja të mungon ajo mbajtja e tyre, nuk e di, mund të i bashmë. Ati kam harru farë, asë nuk e majnë mend. Por jo, isha fërti vogël dhe agroni ishtë mjeshtër i karatis dhe në kishtë të propozu të gjithë këto qakle apo të gjithë këto gjëra dhe si i vogële kam pas dëshirë dhe kam sprovu me gjithë. Kam bajtur, ka pas një metodë të përdorimit të tyre, shumë jashtë zakonisht e mirë, e di që kemi bërë edhe kronikë pikrisht për këtë, me këtë çaklet e Rezartit. Por, për të mbajtur tenisin, duhet fuqi apo duhet teknik? Më shumë ishtë deri këtë teknika, nuk ishtë deri këtë fuqia. Faleminderit. Cilat janë planet apo çfarë ke dëshirë le të themi që ta arrish si tenist? Si tenis, pas si për qëto teniser të jetë nëmër një në botë. Besaj dhe a do të arrim atë sukses, nuk e di, por... Nga gjithë të punë, ne besojmë të këti. A i shqëlimi. Ka kohë shumë, do të stërvitje shumë, vjetë në turnea, do të më marrë pjesë shumë në për turnira. Dhe kohë pas kohë, besoj se do kemë edhe rezultatet të mira. Senat, planet më të afërt të klubit, çfarë mund të themi? Nëse t'japim pak informacione tani. Që unë deshta vetëm ndërlidh një njerë me këtë bisedën Rezartit, shkaku vajtja Rezartit në klubin e tenisit Tivarit, edhe unë deshta mund ndërlidh për mas me ndërprej, aty lindi edhe ideja formimit edhe klubit e tenisit Belvi, e ceku edhe një të sakt se ishe preferushme që fëmijë të cilat synojnë tenisin profesional, dhe thanë, si synojnë një shkallë më të lartë të tenisit, t'ja nisi me tenis pak ma hiret. Për shak se tenistin e kushtojnë, ata vitet munges e kushtojnë pastaj në vazhdimësi dhe pikrisht ishte një ide për themelimin e klubit edhe mundësimin që fëmit edhe Rezarti, por edhe fëmit tjertë cilët e kapin këtë sport t'janisin qysh në kohën e duhur edhe pastaj që ajo mos të reflektohet në si pasoj në të ardhme në tynë. Për të arritur suksese si ta Rezarti, synimi i gjithë njerëzve ishtë të bëhen numër një në botë, mirë po, për kushtimi i plot, sakrifice madhe, sërvitje me vazhdimësi të tëra, me vite, i ban ata më të forte dhe i ban, si të themin, në drejtimin për të arritur atë qëllim.
Sa i përket planeve në klubin e tenisit, gjithmonë kjo pjesa e muajit prill deri në fund të majit ishte një pjesë e ngarkuar me organizimin e turneve dhe klubi apo stafi i klubit ishte orientuar më tepër i fokusuar atë. Pastaj janë ish sezoni turistik dhe pjesa e stërvitjes me fëmijë të grupmoshave të ndryshme, qoftë me shkollat e tenisit, qoftë me musafir disa si vinë me të cilët jemi në kontakt të vazhdueshëm tash 4-5 vite dhe ata janë nuk na ndrojnë, janë frekuentues të qytetit ton me vite dhe kanë përshtypje dhe bartin përshtypje të mira për klubit ton edhe për qytetit ton, për shkak se ishte edhe Stina Verës, ishte ambienti pak më ndryshe, shfrytëzojnë pak pjesën sportive, pjesën edhe dëfrimit apo pjesës e plazhit e tjerëve. Mas sezonit turistik atëherën prej muaj shtator fillojnë përgatitjet, pasi fillojnë edhe shkolla, fëmit orientohen dista, hapin shkollat të reja të tenisit dhe bëhemi gati për dimër, shpresojmë se e kemi balonin apo hallën cilin kena pas problem si mjet, e kemi pru në gjende që të mund të përdoret edhe vitin e arshëm, shpresojmë edhe njëherën, pas taj dhe të shohim si shkëm. Nga gjitha këto fotografi që shohim edhe diçka të fundit, Rezart, të pyesin shumë për ulqinin, i njofton për ulqinin? Po, sigurisht, janë shumë kurështar, sepse shumitë se nuk kanë një gju për ulqinin, dhe kam shok nga kolegji të cilë sigurisht do vinë kësaj vere të vizetojnë dhe të kalon disa kohë në ulqin. Senadi nuk do të na, pasi që Rezartin nuk do të lodhim ndoshta me këtë pyetje, por Senadit nuk do të na kaloj paja për këtë pyetjen që ja bëmë edhe të tjerëve. Fëmiria në bajrami në fëmiri, sepse kjo është atmosferë e bajramit dhe të rikthehemi nga klubi i Belvis tek festa e bajramit. Si ishte ajo fëmiria? Si ishte ai përjetimi i festës së bajramit në fëmiri? Në fëmiri tek ne. Tek Senati. Mund të themi se aja fryma e familjes e cila na bart prej vitesh, si me than, vjen prej një fryme e cila gjithmon ka anu dhe sa do pak ish munduar të jetë praktikuse e fes, dhe pikrish ajo frim në ka barë deri ke kja pozitë si të tash në këtë mosh të kemi disa informata të mundohemi të përkushtohemi. Normalisht se nuk ishë aspekti fetar këtë tek një person nuk ishtë vetëm muaj i Ramazanit, por i drejton disa edhe rrug tjera cilat të mbajnë të jenë njëri maj përkushtumon, maj përgjeshëm, si fëmi në atë kohë, sot si prind ose si profesor, dhe me thanë, këta janë aspektet të ndërlidhër njëna me tjetërën, dhe thamë, ka një farë ndryshime, ndoshta me atë synin e jemë si e shafë më mirë se vitet e kalumarë, se në kohën kër ne ishim fëmi, të është pak, pas zjanaj, pak bisedën, ishte ja koha postkomuniste, cila ka pas ndikime në vetë, cila i ka pas disa barjera, disa ndalesa, tash me kohën e ndryshimit të sistemit, ata ndalesa janë, si të them, janë zhdukur, nëse nuk janë zhdukur, por janë leksuar pak ma tepër dhe njerës të e kajnë pak më të lirë që të merën, të shprehin në të mendimin e ti pa normalisht pa pas, si me thanë, reflektim negativ ndaj dikuj i cili me ndëndryshe. Dhe unë thamë, ne si fëmi e na mundu, edhe unë gëzën fakti se në momentin si na frekventojmë gjamiat kur fale në namazin e teravisë, i shofim fëmi të rritë vogël, edhe pse ka njëherë andin me badin një ekses të vogël, e ta kajnë atë shien, atë bukurin, se ishë edhe një prej porosive profetike e cila thotë, e cila aty në të vende ku nuk arini, aty nuk ka të ardhme. Dhe me thanë, kja vlenë edhe për sport, edhe për gjitha sferat, mirë po edhe në aspektin fetar, dhe me thanë, e tregen si ata janë të ardhme. Nesër, kur tjertë mas tjenë, ata do të trashigojnë dhe do të vazhdojnë atë fyrym e cila besoj se nërqin ishtu u zgjupak, dhe me thanë, njerës të janë, mu më përqenë fakti se edhe tritë, se në tana aspektet e rinia isha e cila bartë një sistem, qofte i fetar, qofte sportiv, qofte politik, qofte ekonomik, ishë rinia e cila ka më energji, e cila ka përqenë normalisht duke u këshiluar me generatat e moqme cilët ka i më përvoj,
dhe atyherë mbahet një si më thënë harmonizim më i mirë. Po, këtë e dëshmuan edhe disa nga prisët fetare të cilët ishin sot në studion e televizionit e UTA, duke thënë që sot në falje të Bajramit xhamiat ishin të mbushura dhe kërkohej vend edhe jashtë. Dhe kjo ishte ajo lezeti. Kjo do të thënë ishte ajo që vërteton këtë bisedën edhe ishte një zgjuarje, po ta themi në jo vetëm në fen islame, por në përgjithësi do të thënë ishte një zgjuarje që unë e marr fort pozitive, se njerëz do të thënë cilët e kanë frikën prej Zotit, atëherë do të sillen edhe më mirë nën me njërin me tjetrin, edhe do të ketë më kujdes në disa gjëra. Përndryshe, nëse nuk ndodh ajo puna, atëherë kemi probleme të ndryshme. Absolutisht, çdo fe dhe çdo besim do thotë thret në paqë, në harmoni, dhe kjo është esenca e të qenurit një besimtar, pa marrë parasysh se cilës fe i takon, por që të ketë një mirësjellje dhe të ruaj një vlerë të njerëzimit, dhe kjo është ajo se çfarë karakterizon fen apo jo. Dhe Zart, kur do t'i kthehesh ditës tënde të përditshme në Amerikë? Do të qëndrosh akoma apo? Këtu do jem tërë verën. Gjithë verën kam qenë tokë, do ushtroj. Në ushtroj në klubin e tenisit Belvi, me Senadin, me lojtarë tjerë. Një kusisht do shku edhe në për turne. Tani e kam turne në parë në Tunis, ku do përgatitem rreth 2 javë, dhe pastaj do shkoj atje, do kem 3 turnira atje, dhe pastaj kështu do shkoj gjithë vera, do jem paksa këtu, paksa në turnira, dhe pastaj pas vere fillon për shkolla atje, ku duhet të shkoj dhe të marrë pjesë në turne dhe të vazhdoj shkolla. Suksese, shumë suksese, edhe besoj se do takohemi përsëri në studio me arritje dhe më të mbatuar, edhe të klubit në përgjithësi.